caktuar një eksperte nga Tirana për vlerëzimin e shtëpisë. Erfani Durmishi është një 63 vjeçare që banon vetme në zonën e plazhit në Durrës. Për Adrenet, ajo rrëfen historinë e saj, e cila nisë që në vitin 2017, kur ra në prangat e policisë, me akuzën për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotika. Historia ime jetoja në shpintime në lagjen 13 plazh të sektorit Teuta. Kam patur dy kartela, dy dosje të shtëpisë, më futën në burg, historia më eksakt, është që mbaja një qeraxhi në shtëpi, më shumë e kisha kështu se sa qeraxhi si djalë. E kam ndihmuar që kur kanë qenë fëmijë të vegjël këtë familje, i thonë 27 vjetë. Dhe kur vjen puna, të tjerët e mësuan të më fusin drogë në shtëpi pa e ditur unë. Dhe fill mbas kësaj, në kohën që ai ka dalë jashtë, më ka ardhur policia. Ka qenë ora 9 e darkës, 3 shkurt të 2017-s. Pas kryerjes së dënimit, ajo përball me një tjetër moment të vështirë. Në 10 prill të 2019-s u lirua dhe gjeti banesën e shembur nga Inspektoriati Mbrojtjes së Territorit Vendor Durrës, nga ku më pas nisën edhe mbetejat ligjore. Në kohën që unë isha në burg, në 18-ën, se në 19-ën kam ndarë, në 18-ën në shtatorat e to nuk të gënjej dot, se i kam letrat këtu, ishte prishur shtëpia. Kam gjetur shtëpinë në tokë, e kam filmuar. Më thanë, jo hapë gjyqe, jo andejo këtej, zdija ku të shkoja. Këtë kapja më përpara. Me gjitha të, vajtë më këtatë policisë i thash ma jepë një dokumentin që keni prishur shpinë. Pra ishte prishur nga shteti shpinë? Po, nga shteti, nga i mëtoja e Durrësit. Më tutje kam hapur gjyqin administrativ. Edhe kam fituar shkallën e parë. Kam marrë formës presë për vendimin e prisheve që ka bërë bashkja i mëtas. Ja ka rëzuar të tëra. Se s'ka patur fakte. Kurse më vonë kam bërë masën e sigurisë shpisë. Këto janë dorëzuar dhe në hipotekë. Pra, tashmë nuk mund të bëhet asnjë veprim aty ku ju keni pasur shtëpinë me vendim gjyqësor. Me vendim gjyqësor nuk i takon të bëjnë asnjë gjë. Edhe në apel unë e kam fituar. Çfarë thot vendimi gjykatës? U kthye për hetim. Pra rikthehet çështja për. Po rikthehet se këta janë akuzuar për shfrytëzim detyre. Ndërsa gjyqjet vazhdojnë, 63 vjeçaria kërkon të drejtën e saj. Ajo apelon që të vihet drejtësia në vend dhe të ndërpriten punimet për ndërtime, në vendin ku më parë ngrihej shtëpia e saj. Po ashtu, kërkon edhe pafajsinë për vitet që ka kaluar në burg. E para, të ndërpriten punimet aty ku kanë filluar të shtëpia ime, se s'kan mbaruar gjyqet. Unë do vetë të ngrej shtëpinë atje, siç ma prishën të prishet dhe atyre. Nuk janë më të mirë ata se unë. Unë jetoj në tokën shqiptare dhe jam shqiptare. Me këto letra të bardha, që shkruhet e zeza mbi të bardhë, dhe jam në shtetin shqiptar, puro shqiptar, se tani ne nuk kemi të huaj të transferuar në Shqipëri, edhe unë mos të gjej shtëpinë në shtetin tim. Në cilë shteti ato? Pra ju kërkoni të merrni të drejtën? Time, të drejtën edhe pa fajsinë e burgut kam, po e hap tani. Kam kërkuar avokaten pa lekë, se s'kam.